Rritja e çmimeve në vend pritet të thelloj varfërinë e qytetarëve koksian. Ata shprehen se deri tani kanë jetuar me borxhe dhe se rritja e çmimeve pritet të përkeqësojë jetesën e tyre. Të thuj se vit për vit po ngrihen çmimet e gjithçka është bërë shumë e vështirë. Nuk dim çfarë të pagojmë para, drut edhe s'po gjinden. Edhe s'po gjinden se hajt se po ashtu. Gjithçka borxh. Borxha ne borxh këtu. Koksionët jetojnë me borxhe. Edhe koksion, në që se nuk do të kishin njërës për jo është, me metë për torë në që kanë këto, do të ishte, nuk e di, nuk mund të apërshkryu jetën e tyne. Qytetarët theksojnë se niveli i papunësis në Kukës është i lartë, ata shprehen se ndjen të braktisur nga i qeveria, duke i bërë apel që të kthejë sytë nga ata. Kërkur së punon, pa punë. Ska gjemë vi. Kukësi është një nga vendet më të varfëna. Por mos me thonë maj varfëni. Edhe në rajan. Kështu që në këtë koptim duhet të këthin kokën. Pak ma shumë nga kukësi gjithë shtetartë. Gjithë qeveria, gjithë kukësi ka problematika, ka varfërit të kësume. Përfaqësuesi shoqërisë civile Lavdrim Sheu shprehë se për të luftuar varfërinë në Kukës është rëndësishme reagimi qytetar, i cili sipas tij mungon pasi moshat e reja kanë emigruar jashtë vendit. Në fakt është një periudhë shumë e vështirë për t'i bërë dhe për t'i nxitë njerëzit për të reaguar për drejtat e tyre, për të reaguar për një shqetësim të tyre dhe sepse nuk e kanë motivimin e duhur. Ndoshta kjo ka të bëjë edhe me një mungesë shumë të rëndësishme që ne kemi, që është ai grup i cili mund të ishte shumë i vlefshëm për të reaguar për drejtat e veta, për shqetësimet që ka, nuk është në Kukës, nuk është në Shqipëri. Kukësi vijon të jetë më i varfri në Shqipëri, ndikuar më së shumti nga mungesa investimeve të deritanishme, si dhe emigrimi masiv.